Në një deklarat për mediat, kreu i opozitës Lurzim Basha ka komentuar debatet e fundit online mes kryeministrit dhe presidentit. Ai thotë se nëse Rama do të shpenzonte 1/10 e kohës duke bërë punën e tij, atëherë kriza ekonomike nuk do të ndihej. Basha thotë se Rama merr përgjegjësitë e një klouni që përmes batutash kërkon të argëtoj popullin. Sot, shumë për problemeve që kanë dalë jashtë kontrollit, do të ishin nën kontroll. Ky nuk zbavit dot as fëmijët e vet me batutat e lodhura dhe gërvërët dhe në asnjë mënyrë harroje ti se mbulon këto të vërteta apo ju heq vëmendjen shqiptarëve nga vujtja dhe dhimbja e përditshme që është ulur këmbëkryq në shtëpitë e tyre. Jo vetëm që nuk ndihmojnë në zgjidhjen e këtyre problemeve, por përdoren si një alibi për të tërhequr vëmendjen nga hallet e vërteta të shqiptarëve. Këto janë hallet e vërteta dhe unë nuk e kam as luksin, as moralin të merre me diçka tjetër. Nëse këto dy javë janë ndretuar me civilitet, por me vendosmëri që të marrë planin dhe të zbatoj, sot po i them që mos zbatimi i planit me 5 pika, që nuk është gjë tjetër veç se përgjigja e duhur në kushtet aktuale të Shqipërisë për ndihmuar qytetarët, mos zbatimi i këtij plani e ngarkon Edi Ramën dhe ministrat e tij me përgjegjësi jo thjesht politike, por penale. Nuk kam burime financiare për të mbuluar shpenzimet për maska dhe për dezinfektant për pensionistët. Se kollaj ti thuash njerëzve mbani maskë. Po maska duhet blihet, se maska kushton para. Po ata që s'kan për të blerë bukën e gojës, ata që shkojnë dhe marrin dy tableta në farmaci dhe ato i thonë mi regjistron listë, me çfarë do ta blejnë maskën? Me çfarë do ta blejnë maskën? Po nuk i shkon në mend për ta.